Absoluut, ik is nog niet aan het woord geweest. Drejtësi personi kur është drejt në kohë. Përshëndetje shikues të televizionit DTV këtu në këtë intervistë ekskluzive që do ta zhvillojmë me njërin nga pilotët më të mirë shqiptar dhe të vetmin i cili ka marrë pjesë në garat e Formula 5, 4, 3 dhe tash që ka nënshkruar për Formula 2 e ky është Lirim Zeneli. Mirëserë dhe Lirim në televizionit DTV. Faleminderit, mirëserë gjeta. Po, shikues të televizionit DTV, para se me vazhdu me intervjisen, po shkoj me ndjek një reportaj ashtu, me thonë, shkurt për Lirimin, se kush është për ata që ndështa edhe nuk e njojnë. Absolut, ikesh nuk janë të vërë heqë. Heqë. Drejtësit kërë kërë drejtë në kohë. Lirim Zendeli e nisi shumë herët trajnimin për të bërë pilot në garën e Formula 1, në të cilën duhet shumë përkushtim, punë dhe investim të lartë financiar. Ky sport, sa është i kushtueshëm, është edhe me adrenalin, sepse pilotët kanë mundësi të vozisin me shpejtësi të madhe. Ëndra po i shkon drejt realizimit. Lirim Zendeli nisi karrierën në sportin e tij të ëndrave, si vozitës i njetit motorik, më të shpejt atë të formulës në kategoritë e reja. Kjo i duhet edhe për të mbërrit aty ku dëshiron, vetëm duke arritur suksese aty do t'i mundësohet hyrja në Formula 1. Të riut po jecën mirë. Lirim Zendeli, së fundmi ka nënshkruar kontratën me skuadrën Motorsport, ku do të bëj gara në Formula 2. Kjo është hera e parë për pilotën shqiptar që do të jetë pjesë e kësaj gare. Ai është fitues në garat e Formula 4 dhe në Formula 3. A do ta përsëris këtë edhe në Formula 2? Mbetet të shihet pas nisjes së garave. Shpejtësia më e madhe që ka arritur në Formula 3, sa ishte garues, ka arritur 306 km në orë. Këtë lajm e ka konfirmuar edhe skuadra Motorsport në faqen e saj zyrtare. Jemi shumë të lumtur, t'ju njoftojmë se Lirim Zendeli do jetë pjesë e jona për FIA Formula 2 2021. Mirë se erdhe në skuadër, Lirim, kanë shkruar në postimin e tyre. Gjatë deklaratave të ti, piloti i ardhshëm në Formula 2, Zendeli ka thënë se suksesi në këtë garë do t'i japë mundësi ta bëj konkurent të fort kur të bëjt pjesë në garën në Formula 1. Piloti nuk është i përkushtuar vetëm për garat me Formula. Ai që qef e ka futbolin, ku është edhe tifoz i skuadrës së Bayern Munihut. Garuesi në fjalë është i lidhur shumë me kombin, edhe pse nuk jeton në Maqedoninë e Veriut, ai e flet mirë gjuhën shqipe. Me një tekst shumë të qartë, ku kuptohet mirë shqip, gjatë komunikimit me të. Kjo është deklarata e tij pas nënshkrimit, nga e cila kuptohet se piloti është i gatshëm për të filluar garën në Formula 2. Për shumë detaje të tjera, Lirim Zendeli do të jetë mysafir special në një intervistë ekskluzive për televizionin DTV. Absolut, ik is nog jante wat heet. Heet. Drejtësit kërësor, kërësit drejt në kohë. Pastorës që e patë për Lirimin, po këthejmë këtu për me vazhdu intervjistën ekskluzive cilën e ka pranuar për televizionin DTV. Edhe njerë, Lirim, mirë se erdhe edhe fanderë shumë që gjete ku me qenë pjesë e këso intervjiste këtu në Kosovë pas në nëshkrimi që ka bëha me Motorsport në Formula 2. Faleminderit, Adrio. A më njështë paka shumë për fillim me nga të regu qysh shpondijesh me emrin e ri që ke marë si pilot i motorsportit të ngarat e kategorisë së dytë Formula 2? Ashtë knaqësi e madhe, normal, ashtë niveli me i lartë ndër Formula 1, do më thonë edhe një hapë kemi, edhe sidomos me ekipën që kemi firmos, besoj se do e kem një vit shumë bukur. Këtu në Kosovë apo të njojnë, kur po dalë për kafe ose diçka me po qytetin ose me shku me vizitu në do një vend, apo të njojnë, apo të afrojnë për nënshkrime, për diçka? Po, njojnë pak ma shumë, se për para. Nuk e di tash, am njojnë shumë, a jo,
Po ka njës që... A ke patë ndryshimin, se ke qenë të edhe vite të tjera? Po, kom patë që edhe ka ma shumë njës që vinë, që pyeti, nuk e kanë hala lirimin shtu si... E shojnë edhe e din me njerë, po njerë duhet pyetin, a je ti, a nuk je... Kam hamendje, kështu deri sa ti tregosh? Po, që ka dal ki dikun. E kam po ndalizar. Cila ka qena jo qasja parë, që t'ka bo përshtypje nëse është këtë rrugtimin për pilot në formula, a ka qenë ajo veç dëshira, apo ma shumë e ki prej punës që ke bo kur ke njësë me ushtru për mu bo pilot? Besoj është një qëfar mentalitet në familje që kemi, punojmë shumë, gjëja që i kapim nuk i lojmë thjesht në rrugë, edhe e kam pas në fillim si hobi, se nuk e kam një familje të pasur që ka pas dëshirë me mri në Formula 1, se familje thjesht, edhe, por ishim si fëmi i vogël shumë i shpejt në karting, edhe hap pas hapi, edhe as vetë nuk e kemi ditë dërë sa kemi hinë në Formula 4, se qa është rruga, po kur e pam që talentin e kam, edhe nga dal janë edhe tu hap mundësijat në motorsport, e kemi marrë këtë rrugë, edhe unë normal që di se shansat nuk janë aqë të mëdoja si dikush që ka shumë me miliona familje të pasur, e marrë si normal me një vendim të rëndë që duhet me punu shumë ma shumë se tjerë. A ki edhe dikon që të mështet, apo veç familje si duhet edhe me qenë ma shumë e angazhume financiarisht? A duhet edhe sponsor apo ata që të mështesin financiarisht? Apo shkon kjo mënyra që familje të posune kanë ma shumë për parësi, për me qenë fëmijët e tyne konkurent në këto gara? Në motorsport, financimi normal është aspekti ma i math. Do me thonë, në qofë se ki pare edhe kalon edhe shkon për para ma let me ekipa ma të fort, se ta mash një ekip ma të mirë, duesh me pagujt ma shumë. Edhe normal prej forcët të familjes, pi nivelin Formula 3, se kemi pas mu, edhe për fatë mirë, nga ka bashkan gjithë Salja Edini nga Gjermania, një sponsor shqiptar, më gjithë zemër që e ka marrë ndorë. Edhe, po nga duhet edhe hala ma shumë për kraje, se sa ma shumë njerës të mbledhen, sa ma shumë financimet, ma lëcojnë udhen, se ku kemi hi në këtë botë, janë tjertë janë njerës që jo miliona, po edhe shkon në miliarda që nuk e anin, a jeb 2 milion vjet, a jeb 5 milion vjet. Edhe babi im më ka ndihmu deri në Formula 4 me maksimum, do me thonë, është pak ekstrem me thonë, po e ka dajt bukën vetë, ka këshyrë gjdo cent të më qojë për para, deri në Formula 4. Dhe që ke shpërblujë deri tash? Edhe qa që ka pas mundësin, edhe... Këtë mund jetu e shpërblujë tash, po shijet që... Jam të mundu sa ma shumë të vakthy, si të babës të qenë, si të sponsorave. A jenë pajtu këtë në fillim, të e po që prindë, kur të fëmija i tyne merë një vendime, ose me thonë një dëshirë e ka me shku, edhe shojnë sa është kosto, a ke pas nëjtë të lash ashtu me prindë, me thonë, prejtë ose zgjedhë një sport tjetër, se është pak i ronë financiarisht, ose diçka, a ka qenë me njëre pajtushme kërë i ka thonë, po du që ta me shku me provu me ta plenë, me thonë po. Me babën temë, sa a i normal i vendosë, a i pijë pare, edhe ndërmes viti, babi jem edhe unë i kemi vendosë këtë gjëja. Asë një sekundë s'ka pas njëtime që e ka menu a ka pare, a s'ka pare, a shkon, a nuk shkon, po e ka pa se talentin e kam, vetë e ka dash shumë ose donë shumë motorsportin, edhe si edhe aj t'i kish pas mundësit, normal t'i kish ndru me u bo pilot,
Do me thonë, as nuk ka kom pyqje me bo diçka qetra, jo, se unë kom qenë për para në akademi në futbal të Gjermanis, DFB. Do me thonë, kam kom futbaler, nuk mund të flas tash, kam kom shumë i mira diçka veçan, po kam pas mundësi me arri diçka edhe në futbal, po dashuria në motorsport si të babit, si edhe të une, as nuk e kemi pas në mendje a dhe nalim ajo, po qa që sa dëshkojë, dëshkojmë, maksimumin ka me dhonë, derin cent fundin, edhe në humje nashta me shku, ama kemi kalu shqyqyrë dhothit mirë. Pikrish për to, të pyta edhe ma herë, që të ka po me shty, po në trego edhe për neve edhe për shikus të televizionit, qka është për ty shpejtësia, qka ka kuptimin, a është adrenalin, apo është diçka që vesh me arrit me mjetën tonë deri në destinacion, kure prej ka me thonë pedalin e gazit, qka të ngrit ty personalitetin edhe vetë si Lirim, a ki emocion? Shpejtësia thjesht është drogë, është ju vesh shpejtësia, është zhurmi motorit, është edhe shpejtësia, edhe forcat në kthesat, është gjithë ajo që nashta sot nesër pas nesër 2-3 ditë pas shpejtësi mundët, po pas një avdi javësh dhe menosh ajt t'i shakon këtu me hip kësaj kerit, me hip kësaj formullës, është një mes i drogë, ajo ma plotëson një qëfar ndjej që diçka qëtër nuk besoj që mund t'a plotësoj asë njërë. Me futbol, kure krason, thonë edhe topi futbolit e ka atë emocionin, kure godit, kure në vrapon pas ti. Mës ty në dyja, nëse kërkohet me bo një dalim, a i ke dyjat, apo ma shumë anën ka shpejtësia dhe ka formula? I kuptoj unë emocionet të futbalerit, kur shkon në shemë sekundat e parë kur hip në stadion, se edhe unë i kom pas ato emocionet që i kin njerës të si futbaler, po unë këtë adrenalinë në motorsportit, për mu është edhe diçka shumë ma veçanë, shumë ma mirë, shumë ma rallë që së në gjenjsh, por nashta për dhe një futbaler që është profi. Jo, personalisht për ty, cila ty ma shumë tje pesh me vrapu pas topit, me nxanë, me dhanë gullë, ose me mbrojt, apo e ki kur hypë në formula ne edhe e prej gazin edhe njësësh, ku mundesh, a mundesh me bëna i dalëmë? Veç në formula unë ndjejmë si më konë shpe. Shtu personalitetu jëtë edhe ngritet emocionën veç në formula? Veç në formula, se edhe pa formula, kur s'kemi sezon, vinë do mendime, thamë, qka dhe kësha bo me jetën time, mësë më kon pilot. Nuk dhe kësha pa atë sensi në jetës tash, për momentin ti normal dhe e gjesh dhe një, po mendimet që qa dhe kësha bo, pa motorsporti. Nuk besoj se dhe isha kon qa që i knaqët. Nëse mundesh paka shumë me nga tregu, cili është angazhimit tash që keme pas në garat, apo ushtrimet që keme i njësë për garat në formula një, ndryshojnë me ato dyshit, edhe në falë dyshit, me ato 3, 4, 5, apo jënë të njejtë akështu, a ka diçka edhe, për du me ditë nëse mund është paka shumë, a bënë edhe gara fizike ju pilot, apo e keni gjithka veç me formuli i bënë garat për mimësu këthesat ato shpejtësin, si me përdorë këtu? Jo, po treningi vazhdojnë gjithoherë. Normal, në nivellet ma të larta, ti ma shumë dhe shkojsh në për palestra, dhe fokusosh edhe hala ma shumë. Po, une që nja 2 mui, se une se kam nalë, sezona o ka kry, aman fitnessin se kam nalë, po kam vazhdu, be dhe hala ma shumë kam bo, tash se erdha këtu në Shkup, tash jam në Prishtin, po, se erda këtu, një afë do pushoj, edhe kur të kthejmë në shpi, mo për ditë në për fitness, në simulatora, edhe që ajo është jeta ime. Garat, angazhimi në ushtrime, a është kërë tjetër nivel në Formula 2 me treshen? Ku dalojnë? Nuk është shumë tjetër, nivelin e Formula 3 është shumë i lartë,
I vetëmi diferencë që ekziston është pak shpejtësia, se kemi 235 ma shumë, kemi një turbo, kemi frena karbon, do me thonë në frenim është shumë ma i fort Formula 2-shi sësa i 3-shi, edhe, po nuk dalon shumë, edhe në Formula 3 kemi pas angazhime, përgatitje shumë mdoja, edhe qashtu vesh do vazhdoje për Formula 2. Tash, kur të njësin garat, qka të bënë si Lirim me dalu prej pilotëve tjerë të Formula 2 që ne që kemi me qenë prapa ekrane ose ata që kanë me ardhë aty me të përcjellë nëse kalon kjo pandemi, qka e bënë veçantë Lirimin krahasim me pilotë tjerë? Cili ka me qenë përparësia, ndoshta të karo me i po pilotë që tash kanë me qenë konkurentu, ku është dallimin që është ma i sukses shumë Lirimi edhe mangësi që mund është mi pas krahasim me pilotë tjerë? Ta është Formula 2? Po, thjesht nuk besoj se ka tjetër pilot ku baba ka hik prej luftës pa kur një qëfar standartës, ka pas asgjën jetë edhe ka qu djalin me i grajt dej në Formula 2. Jam pilot që e kemi jo në vetë, po me bave me sponsorë normal, po në fund që e kam bo ketë, gjithë ketë me punë, me djerës, me njerës, edhe që është diferenca. Unë nuk jam prej dhe një familjës që thotë ha 2 milion, ha 3 milion, gra ideal, a duhet ma shumë testë, ha edhe një 2 milion, se që ashtu funksionan. Atë une... Veç... Testët që i bënë, duhet me i pagu vetë piloti. Duhesh ti me i paguit, sa ma shumë pare ki, ashtë ma shumë test bënë, ashtë ma shumë gara, në tjera seria, shkon na për tjera vene në botë. Sa duhet me pagu, sa kushton për një seri, një trajnim ose njerë me marë pjesë? Po jenë shumë të larta, do më thonë, të Formula 2 që e kalojmë edhe 1 milion shenë që shumë, po kalon edhe veç nuk ka limit. A e dikush i granë nashto për 1 milion e gjysë, që si na, po ka dikush që i granë me 2 milion e gjysë, 3 milion, pse, se a e ka një ekip më mirë, ka një ekip që bën testime privat, ka development ma shumë, edhe ato janë hargjimet, se ti kur ta mendojsh Formula 2, një ekipat i kajnë angazhimet njëta, dhe mendojsh se financimet, ato bëgjeti është njëtë, por nuk është, se ekipet ma të mirë, angazhon ma shumë, e kajnë kerim ma të mirë, edhe atër normal se duesh me pagujt ma shumë, edhe që ati besoj se është diferenca që unë ka marrë këtu me një background shumë i thjeshtë edhe veç me talent. Cëllat vende kemi pretendu në kategorin e garuzve që kemi bërë pjesë në Formula 1? Ashtë vetë në vend parë dytë, apo mendojnë që viti parë ka me qenë pak ma i vështirë? Besoj, normal së dhe jesë i vështirë, se në ekipën ma të mirë nuk jam. Nuk jam edhe në ekip shumë dobet, po kështu mesatar. A ke pas oferta prej ekipe? Ka pas oferta prej plot ekipe, po shkaku financimet, ose shkaku i performansës të ekipe, se ka pas edhe ekipa ma dobet që kanë ofru diçka me ma pak financime, që kemi thonë jo nuk dojmë, se nuk dhe përfundojmë mirë vitin arshëm. Edhe kjo, zgjedhja me MP Motorsport ka konë me financat, me performanca, zgjedhja maj mirë që besoje kemi bë. Që i ka rritë ato pritjet e tua cilat i ke pasë si pilotë dhe familjes. A mendojnë që ndjekësit e tu kanë me po Lirimin vendin e parë, dytë, tretë, a i premtonë apo dhe të me po që ka pëndohë? Premtim asë njëherë nuk bojë, po e di se përshka jam jaftë, e di se kipa ka potencial edhe besoj se dhe dalim në për podium, besoj edhe që mund të fitojmë një garë. Tash kalendari nuk është
shumë mirë për mu, se unë kam pas qef me igrajt në për SPA, në për Red Bull Ring në Austri, po janë do pista treja, do me thonë, hala ma fështirë do jetë për mu, po besoj se do kaloj mirë, nuk... Kur nisin përgatitjet edhe garat, kur kemi shansë me pa lirimin duke vëzit? Testet oficial, besoj se në fund të shkurtit, është në Bahrain, edhe pastaj në mars, do jetë gara. Gara e parë? Gara e parë në Bahrain, po. Vendin aty në pole position e nxen, garës apo të caktojnë vetë se ku kemë startu, i tretë, i katëri? Jo, ki ti duesh vetë performansën me pru, do me thonë e kje një testim, e kje një test 4-5 minuta në mëngjesit të premten, për ekipën, për pilotat, për me provu dosenë. Pastaj vjen një prov oficial, është kualifikimi, do më thonë, kretë pilotat dalin, e bojnë një rundë sa ma shpejt që mund të bojnë, ketë me performansë, do më thonë, as t'i rrush gumët, as gjë, benzinin në minimum, edhe kush do dalje ma i shpejti, dhe në pole position, edhe pas kohës sa shpejt kërkon, startovatën në gara. Sa vite duhet me qëndru në Formula 2 për, sepse ëndra jote është të kalosh në Formula 1, sa vite e ki obligative, apo mundesh mas vitit parë me qenë me njerë konkurent në Formula 1, që paka shumë edhe për shikus të televizionet që nuk i din me na informu, a ka me nëjtë gjatë lirimi këtu në Formula 2, apo ka me njerë synimi në vitin tjetër me bogara? Ka mundësi edhe me një vjetë me kalu, po na e kemi bo planin për 2 vjetë, pse? Se financimet për ekipën ma të mirë se kemi pas këtë vjetë, do me thonë shansa të afitojsh kampionatin si pari vjetë, si pisa të reja, si ekipë i mesatarë, nuk janë të mdoja. Besoj se mund të përfondojmë dikun në top 8, po të kalësh në Formula 1, ti normal duesh i pari, i dyti ose i treti në fund të kampionatit. Edhe këta shanse se nuk i kemi pas, edhe këtë shansën unë do të marrë në vitin pastaj, jemi tu planifiku me hy në një top team për 2022, edhe ka mundësi që pas 2 vjetësh me kalu në Formula 1. Me shumë kandidat? Prapë këtu flitet për financat, se ki financa të kësha ino në ekipët më të mirë, edhe nashta e kaloj për 1 vjetë. A qështu me ma pak financa, me ekip pak ma dobet, me 2 vjetë. Lirim, keni qenë edhe fitus në Formula 3, edhe keni marrë edhe në kalume shpërblime të shumë të angara, nëse mund është paka shumë e na të regu cili ka qenë a emocioni maj mirë kërë ke marrë një shpërblim, a mund është me ndo edhe kuna e dedikon këto? Emocion kam pas shumë, se kemi pas sukses edhe shumë. Kemi pas emocione mbi emocione. Besoj që kampionati në Formula 4 që kam fitu, ka konë një emocion shumë e madhe, por pas taj 2019 kam pas një vit shumë fështirë, edhe kam prit shumë gjatë për dhe një sukses, por s'kemi pas se ekipa kam konë shumë i dobet, edhe pas taj e hupat e vetë besimin, pse nuk shkonë mirë, që ka jetu bo gabim, kurse ti si jetu bo gabim asë gjo, edhe 2020 me ekipën pak matë mirë, pas taj në kualifikime, pare në herë që dola i dyti, ndullën lotë që jam liru se e pash që nuk ka konë gabimi të unë, pas ta edhe dullë po opozishën e SPA, prap një emocion matë madhe, një fitus garës në SPA, halama e madhe, do me thonë, personalisht kam pas shumë emocione, edhe për dedikim është normal që babës që prej asë gjë që s'ka pasë,
ku kemi mri deri tash, I falemndroj shumë, edhe pastaj koha që ju ka, nuk kam mjaftu mundësit e babës tem, edhe kemi kohën të na karirën, kemi kohën s'kesht të bo pilot, dul Sali Ajdini, mas gati dorën, edhe tha vazhdo, edhe për qatë jam shumë I falemndërues edhe ati. Në tregove për emocionet, po më në shmendo për shikus tonë momentet ma fani që t'ka ndodh në herë me metë pa karburanta me t'u prish një diçka fani edhe që me qujtë ashtu rëfimi që t'ka metë gjithmonë në kryo dhe kur t'e kujton t'keshët t'u qysh më ndodhi ose me gjithë. Po di, fan me më prish karburatori, qaq fani më do këtë nuk është. Po... Me të metë, se ju më prish, me të metë, pa to me thonë... Qa ndodhi kjo dhe me diçka fani, ose kure ke te kalu dikon që se ke pritur, ose diçka intereson dhe që ty t'ka bo edhe me qesh, ashtu po edhe mundi mirë, si që je, po e përjeton që ato në qato momente. Fani, tash vesh me u mendu shumë gjatë, vesh një rast se dja është fani, amon është interesant edhe për mu, se normal unë e përgatitim shumë për garat, kur është weekend, shkoj me flej herët, qom herët, bom gati si grue një orë në për banjo, edhe gjithë herë që u përgatit që është shumë tepër, nuk me shkoj të shumë mirë. Po një dit që harova alarmin, shkova me flejt edhe u qojta pak si vonë, ishte gara në spa para kualifikimin. U qova si vonë edhe spa tako mu me u përgatit, do me thonë veç I kam la dhamt edhe dola në kualifikim pole position. Qka është kjo puna gjithdoher që po përgatitëm nuk del as gjë, ose nuk del shumë mirë, po dal si hop edhe dal në pole position. Po kur del rastësisht, kështu që me thonë ashtu me një rastësit mungon diçka, atër me njerë po më rrinë diçka. Është interesant. Po, pandemija në gjithë botën nuk është përshtatë edhe shumë me punën, presionin dhe karjeren e gjeneratat të reja, të mesme, gjithë. Po, sa ka ndiku në rutinën tuaj edhe a ka prish pun edhe planet që ke pas kjo pandemi që halë nuk pishijet fundi e që poquhet COVID-19? Nuk nga ndiku shumë, se kemi mri me një nivel ku jemi shumë me planifikim, dhe më thonë trener kam, personal coach kam, edhe pse gjym ku shkojnë për palestra, ka konë mbillët, kam pas njerës që e kajnë hapë për mu, do më thonë ama veç vetë une me bo trening, se jemi nuk është ndalume si kur e kje profesion diçka sportin, nuk është ndalume me shku me bo trening, do më thonë kam pas mundësia plot, edhe s'kemi hupë ko për planifikim diçka, po kam vazhdu me trening, kam vazhdu me angazhime, edhe nuk nga diku as pak. Për krejtë në fond, Lirim Zëndeli, cili është I urimi juaj për shqiptarët në këtë fund vit edhe mesajë për gjeneratët e reja që dojnë me pas një karjerë të ndryshme si Lirimi? Po njëherë shkaku I pandemisë, shpresoj që krejtë njerës janë me shëndet mirë, kalojnë sa ma mirë për vitin arshëm, edhe unë që shë jam të përjetu, puno sa të mundesh, lufto, mos u dorëzo edhe darish që ka donë. Faleminderit shumë, Lirim. Faleminderit. E pra, shikues të televizionit DTV, pare se me mbyllë këtë intervjist, du me falenderu, apo me delegu një falenderim të veçantë për Sali Ajdinin, menaxherin e Lirim Zëndelit, I cilja ka mundësu këtë intervjist ekskluzive këtu në televizionin DTV. Juve, shikues të televizionit, ju përshëndes se shihemi shumë shpejt dhe rrini me kanalin apo me televizionin DTV, do të keni shumë gjëra të mira, të bukura që do të keni në vazhdim.
Absolutisht nuk janë të udhëheqës. Hiq, hiq.